Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Si ta pregatisni në kushtet e shtëpisë, kurën e lashtë me hudhër, për të kuruar artritin. Duke pregatitur me kujdes në mënyrë që t'japë rezultatet e kërkuara, mbani me, kjo është një recetë që duhet ndjekur me përkëpikmëri. Dëgjoj më shumë kura apo ushqime shëruese, por jo aq shumë në përmjekimet e lashta për artritin, apo edhe si është të trajtuar artritin në kohët e lashta. A ka në pasur ata kura apo trajtime për të cilat ne thjesht nuk i dimë? Në këtë video jepet një ekzaminimi një trajtimi tibetian për artritin dhe zbulohet pse hudra ka kaq shumë benefite për shëndetin tonë. Çfarë ju duhet për këtë recetë? 300 gram hudhër të freskët, 250 ml alkol, 40% vodka, rum ose konjak, një kavanoz, procedura. Qironi hudhërën, coptoni hudhërën në copat të vogla, vendosini copat në kavanoz. Derdhni si përsaj alkolin, mbydheni dhe shkundeni kavanozin për disa minuta. Vendosini kavanozin në një vend të errët dhe të ftohtë. Kavanozin duhet atumni çdo ditë për 10 ditë me radhë. Merë një përmbajtjen e përfituar në përmjet një qeseje, mundësisht në një shishe të errët qelqi. Filtrojeni në shishe të vogla dhe ruajni në një vend të errët dhe të ftohtë. Duke pregatitur me kujdes në mënyrë që t'japë rezultatet e kërkuara, mbani me, kjo është një recetë, kështu që ndiqni me përpikmëri të gjitha apat. Pregatitja dhe këshilla. Për këtë recetë mund të përdorni 10 thelpin hudhër të plotë dhe të merrni rreth 350 gram hudhër. Pesha e hudhrës së përgatitur ishte 450 gram. Më pas, hudhra pastrohet dhe përdoret me kujdes. Pritini copat e hudhrës diku 3 deri në 5 mm. Përpiquni mos ta shtypni hudhrën, pasi na duhet lëngu shërues që ajo përmban. Pjesët duhet të jenë të rregullta. Një paralajmërim i shpejtë. Të grini apo të coptëzoni hudhrën është paksa e rrëmujshme, kështu që siguroni të mbuloni sipërfaqen. Përdorni edhe doreza për të shmangur erën e duarve. Të prisni hudhrën në copa të voglave, siguron çlirimin e të gjitha ilaçeve ushqyese. Çlirimi i shpejtë është goxha i mirë, pasi kjo përzierje do të hapet mbas 10 ditësh. Sigurohuni që çdo gjë që vjen në gotë të jetë e pastër. Shtoni alkool dhe mbylleni kavanozin, por sigurohuni që të jetë i mbyllur mirë. Më pas tundeni për rreth 20 sekonda. Çdo gjë duhet të jetë mbuluar me alkool. Këshillohet një kavanoz gjysmë litri që lejon përzierjen e kombinimit më së miri. Vendoseni në një vend të thatë dhe të errët dhe prisni për rezultatet. Duhet ta tundni çdo ditë derisa të merrni trajtimin e duhur. Sigurohuni që alkooli të përzierret me likuidin. Ky proces zgjat diku te 20 sekonda. Nëse alkooli ndahet nga masa dhe shkon në fillim të kavanozit, mos u shqetësoni, gjithçka është në rregull. Shkundja lejon alkoolin të thyej qeliza delikate të bimës, që mbartin ekstraktin shërues. Nëse e neglizhoni këtë pjesë, rezultatet do të jetë i dobët, kështu që kushtojnë vëmendje. Ruajtja. Në momentin që 10 ditët mbarojnë, ju mund të hiqni kapakun dhe të ndosni përzierjen nëpërmjet një qeseje. Trajtimi me hudhër është i thjeshtë për t'u tendosur, pasi hudhra qëndron pak a shumë solide. Kjo përzierje nuk është aq e trashë, kështu që pas marrjes së qeses, vendosini në një enë qelqi në vend të errët. Rekomandohet përdorimi dorezave kur shtrydhni masën e përgatitur. Ka një erë të fortë, pasi është zhytur në alkool. Si mund ta merrni këtë kurë të lashtë me hudhër? Vendosni 3 pika në një gotë me ujë. Bëjeni 3 herë në ditë për rezultate më të mira. Nuk ka mënyrë tjetër. Marrja e kësaj përzierje në një gotë e transporton direkt në qendrat e gjendrës për rreth qafës dhe fyti, duke lejuar në këtë mënyrë ilaçin të punojë në zona ku pacienti me artrit shpesh vuan nga inflamacioni. Qafa përmban përqendrime të larta të qelizave imune dhe mund të jetë vendi i parë që shohim entje, ku jemi ftohur apo kemi infeksione. Ajo godet vendin dhe shkon drejt në pikën e mjegullës së trurit. Përbërje që eliminojnë qelizat kanceroze dhe inflamacionet janë provuar që kalojnë barrierën e trurit në gjan dhe hudhra i ka me bollë. Çfarë shije ka?
Nuk ka shije të mrekullueshme, por jep gojës suaj ndjesinë se diçka po ndodh. Ngjason me shijen e ujit të hudhrës. Ju mund të ndjeni shijen e alkoolit në të, por të hudhrës pa dyshim. Çfarë alkooli tjetër mund të përdoret në këtë përzierje? Vodka është e lirë dhe mund të përdoret, por nëse keni probleme me çmimin, konjaku, brandy janë gjithashtu alternative të tjera. Ta mbani likuid në gjuhë për 20 sekonda, është koha e mjaftueshme që ilaçi të punojë. A është i sigurt? Është e sigurt dhe është një metodë e thjeshtë. Ka plot prova që kjo tretësirë funksionon dhe mund të ndjeni ndryshimin kur e provoni. Konkluzioni: tretësirat janë të sigurta, të pastra, të thjeshta për të përgatitur dhe pothuajse falas. Tretësirat e çdo lloji janë metodat më të mira për të marrë përfitimet e një bime dhe për të bërë thjesht përdorimin. Hudhrën mund ta blini në çdo treg ose në çdo supermarket. Benefitet e mrekullueshme të hudhrës, çfarë mund të kuroni me të? Hudhra është e njohur për veti medicinale dhe është përdorur për shekuj, por e dini që hudhra trajton në mënyra efektive një sërë sëmundjesh. Lista e gjendjeve shëndetësore që hudhra trajton janë: artriti, artriti reumatoid, osteoartriti i gjurit, arterioskleroza, bronkiti kronik, hipertensioni, kafshimet e insekteve, tiroidia, klimat në organizëm, infeksionet virale, infeksionet kërpullore, infeksionet parazitare, kanceri, sëmundi Alzheimer, sëmundit kardiovaskulare, goditjet në tru, hipertensioni, tromboza, aplikimet dermatologjike, morrat e kokës, dhe shumë probleme të tjera. Këto supozime janë mbështetur nga shumë kërkime, prandaj hudhra duhet jetë pjesë e pandashme e dietave tuaja. Shumë benefite të hudhrës vijnë nga veti të antibiotike dhe antiinflamatore dhe veprimet modeluese të sistemit imunitar. Së bashku këto veprime reduktojnë prodhimin e bakterieve dhe viruseve, përmirësojnë sistemin imunitar dhe ju lejojnë të ktheheni në gjendjen ku sistemi imunitar është i normalizuar. Një kombinim i fortë kundër artritit. Për gjendrën inflamatore të artritit, ku nuk duroni dot dhimbjet apo kyçet, po ju shtangohen, përpiquni të realizoni këtë recetë shtëpiake me bazë hudhrën. Për bërësit, 200 ml mjalt, 200 ml uthudhmolle, 8 thelpin hudhër. Përgatitja: pasi keni pastruar hudhrat, i kombinoni në një mikser me hudhër dhe mjaltin dhe uthudhën. I lini aty për rreth 15-20 sekonda, pastaj transferojeni ilaçin në një kavanoz dhe lini në frigorifer për 5 ditë. Pas 5 ditës ilaçi i fuqishëm do të jetë gati për konsumim. Vetëm shtoni 2 lugë gjelle në një gotë të gjatë me ujë të ngrohtë, pastaj pijeni përzierje me stomakun mbosh në mëngjes. Provoni këtë përzierje dhe të qëndroni larg infeksioneve të rënda. Çfarë ndodh me trupin tuaj nëse hani hudhër me stomakun mbosh? A e dini se konsumimi hudhrës në një stomak bosh është me të vërtet efektiv në trajtimin dhe parandalimin e shumë sëmundjeve? Kencëtarët kanë gjetur se kur hudhra është e konsumuar në një stomak bosh, ajo do të rrisë fuqinë e saj, duke bërë atë një antibiotik të jashtëzakonshëm dhe i fuqishëm natyror. Në vend të antibiotikëve përdoret hudhër. Hudhra përmban substanca azotike, kalium, silic, acid fosforik, vitamina C, D dhe B, natrium, vaj esencial, selen, kalcium, magnez dhe shumë përbërës të tjerë. Gjithashtu, hudhra është e pasur me alicin, një fitocid e cila është formuar nga shkarkimi mekanik i bimës e cila është karafili i hudhrës. Alicini ka një efekt të fortë i cili, si pas studimeve, ndihmon infeksionet në shërim sa më të shpejtë. Hudhra mund të luftoj infeksionet fungale, e cila e bën hudhrën një ilaç shumë më të vlefshëm dhe të fuqishëm se çdo antibiotik tjetër në farmaci. Hudhra ka më shumë se 400 komponente të ndryshme si minerale, ashtu dhe antioksidante, të cilët ka një numër të madh të pronave pozitive terapeutike. Por cilat janë përfitimet e mrekullueshme të hudhrës kur i përdorim ato? Hudhra vret një numër të madh të baktereve të ndryshme. Hudhra ka veti të forta antiinflamatore dhe ul presionin e gjakut. Hudhra pengon plakjen e dy artereve periferike të mëdha. Hudhra ndihmon në vrasjen e qelizave të tumorit. Hudhra gjithashtu vepron si një antikoagulant, e cila koagulon gjakun. Hudhra është një mjet efektiv për ftohjen dhe një antibiotik natyral.
Hudhra zvogëlon sintezën e trigliceriteve në mëlçi, e cila ndihmon në parandalimin e zhvillimit të arteriosklerozës, duke ndihmuar në mbrojtjen kundër sëmundjeve të zemrës. Pas ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë e tu.